Përshëndetje. Shumë prej jush dhe na njihni sepse kemi vite që mbrojmë interesat publike, hapësirat publike. Kam ardhur dhe në shpeshherë këtu në këto organizimet që keni bërë për të mbrojtur teatrin dhe gjithmonë si shoqëri civile ju kemi mbështetur dhe do t'ju mbështesim vazhdimisht. Shumë prej jush këtu që ndodhen sot janë të rinj, por dhe shumë të tjerë që janë brezi jon. Për mua është një çik e rëndë dhe me të drejtën jam e ndjej vetë, nuk e ndjej vetën komod, e ndjej vetën të shokuar. Pasi në një anë prezantohet që një qeverisje virtuale, që gjithçka shkon mirë, na kryeministri, kryetari bashkisë brez tër ditën sa në një kënd të Tiranës në këndin tjetër. Ndërkohë ajo që është më e rëndë dhe që besoj që nuk është theksuar, po ju vë në dieni që tre institucionet bazë të një shteti, si që është Biblioteka Kombëtare, Teatri Operës, dhe tashti së fundi dhe Teatri Kombëtar i erdhi radha të sikterise nga qendra e Tiranës. Dhe kjo është shumë e rëndë, është e papranueshme në një shtet demokratik. Mendoni që ky shëmbja e teatrit ose projekti më mirë përmes aprovimit të një ligji të veçantë për t'i grabitur pasurinë publike teatrit kombëtar dhe vetë komunitetit të artistëve nuk është një çështje e thjeshtë që mund të kaloj pa debat. Por kjo ndodh vetëm në republika, në vende, domethënë diktatoriale. Dikush këtu dhe shumë prej jush ngritët një çështje shumë të madhe. Duhet ta mbrojmë teatrin. Po zotrin artist, po zotrin punonjës të teatrit kombëtar. Keni të gjithë të drejtën dhe legjitimoheni për ta mbrojtur. Ky është institucioni juaj, është djersa juaj, është vendi juaj që ju punoni dhe keni punuar një jetë të tërë. Por un do t'ju bëj një thirrje që boll shumë u interpretuam ka gati një muaj. Ne sot duhet të jemi shumë praktik. Ju nga sot duhet të zhvendoseni dhe nuk duhet të mblidheni më këtu, po duhet të shkoni te bashkia e Tiranës edhe ta zhvilloni salla ato teatrin dhe gjithçka manifestim tek bashkia e Tiranës e cila është dhe uzurpuesja e teatrit kombëtar, është vjedhësja, është hajdutja e pasurisë publike. Mos i besoni një njeriu që brez tër ditën nga një cep i Tiranës në një tjetër me mashtrime. Absolutisht, mendoni që këtu ka marrë vetëm 1/3 e sipërfaqes së teatrit do të përdoret për teatr. Mos u gënjeni, mos u përçani me njëri tjetrin, sepse dikush thot që të shembet apo të mos shembet. Pak rëndësi ka zotrin artist, pak zotrin ka zotrin qytetar, nëse shembet apo nuk shembet, nëse do të bëhet i ri, do të bëhet në të gjithë si përfaqen e teatrit. Por këta nuk duan këtë, këta përmes duke përdorur teatrin, këta kërkojnë të legjitimojnë duke ndërtuar jo 100%, po 130% a mos e më tepër. Kështu është bërë dhe me qendrën tregtare këtu mbrapa. Nuk është legalizuar me lejë ndërtimi, po përmes aluizmit me vendim qarkullues, sepse është më shumë se sa 100% sipërfaqe tokës. Dhe kjo sipërfaqe e transformohet në miliona e miliona euro për të mbushur xhepin kryetari bashkisë dhe gjithë eskorta e tij e maskarenjve. Faleminderit. Edhe një herë këshilla nga nesër tek bashkia e Tiranës, të vëm të përzëm kryetarin e bashkisë sikundër kërkon t'ju përzër ai juve. Vetëm atëre do ta kuptoj jo vetëm qeveria e Tiranës, por dhe ambasada e Bashkimit Evropian dhe gjithë ambasadat e vendeve të cilat kujdesen për Shqipërinë. Faleminderit.